pas Beatrix Alban Ramosaj në Big Brother VIP Albania përgjigjet këngëtari. Alban Ramosaj është një nga zërat më të dëgjuar dhe të preferuar në industrinë e muzikës shqiptare. Ai është përfolur shumë së fundmi për pjesëmarrjen e tij në festivalin e këngës dhe suksesin e këngës Theje që numëron miliona klikime. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por edhe për shkrimin e teksteve të këngës që motra e tij Beatrix Ramosaj planifikon të publikojë së shpejti. Së fundmi Albani ka bërë një mini intervistë me djegësit e tij në llogarinë e tij në Instagram, ku është përgjigjur disa pyetjeve të ndryshme. Një ndër to lidhej pikërisht me formatin e ndjekur Big Brother VIP Albania. A do të hyje në Big Brother VIP? I pyet ndjekësi. S'ka njëri kohë për këto gjëra, është mesazhi që ka përcjellur këngëtari në anglisht, duke postuar me screenshot këngën e Sweet Brown të titulluar Ain't Nobody Good Time For That.